Emisionin e gatuajnë dritare, ja kemi dedikuar jufkave të Dibrës sot. Jam tek shtëpia jufkave, jam në zemrën e Dibrës, jam të nëndashuria, dhe do gatuaj pas pak jufka me pul. Për këtë vin nga Tirana në Dibër, për të ngrënë jufka me pul. Po ajo që më të rogjë vëmëndjen, janë basmeje, dy të rinjë, cilët po meren me bletët. Tani jo po në cire mjalti, jo po bëjnë diçka, o pastrojnë, nuk e dipe ati pyës, ishën dy. Para pak, që ka një tani. Më fal. Përshëndetje. Ça po bëni? Po e vjel tani? Wow, shi qa është duke ndodhur? Është duke, është jo duke u bërë gati për të vjel mjaltin. I zonës jeti apo ke ardhur këtu e nkas? Dibran 24 karat. Për, po këto bletët Dibrana janë? Dibrana dhe bletët. Po mirë, duhet të vi unë aty për të gjiruar mjaltin, apo ti mund të cilësh diçka këtu? Shumë mirë, unë po bëj ufkat ndërko, kështu që kur të më cilësh ti, do jem në mes të punës. A ja, kësha të drejt ishit dy, se thash ku miku njëri. Super, janë dy mjek veterinerë. E po ha, vi për jufkat, e përfundoj të ke fol për mjaltin. Çfarë nuk ka në Dibër, çfarë nuk ka? Një nga vëndet që më ka dhenë më shumë gjallëri, më thënë u lodha nga rruga, po më dha një super gjallëri, pastaj kur pash njerëzit dhe mënyrën se si flasin. Unë jam duke bërë jufka tani, unë duke bërë muhabet për jufkat, se jufkat i bën në ndashuria. Dhe dy mjek veteriner, 24 karat Dibran, do më sjellin mjaltin pas pak. Lëri që kam dhe domate, qas kam këtu, te kjo parajsa pas meje. Ja dhe jufkat, po ti pas ke bërë, që më pritë? Ja, i kam këtu në tëksi. Ha, do me thënë, këto i ke bërë të gatshme, i ke bërë ti. Po, ta janë prodhuar në punishtën tënde. Janë prodhuar në punishtën tënde. Këto janë jufkat e famshme, që ta dini, ja, këto janë jufkat. Të bëra gati, janë me vezë, si bëhen jufkat? Ta, po, lëmë të parë kanë vezë, qumështin dhe mirë. Dhe sa ko rinë? Ta, për... E kanë gati 3 javë që të thahen, normal, 3 javë duhen që të thahen. Ku e thani jufkat e? Ke një hapësirë? Ne kemi punishtën poshtë. Ke punishtën komplet që i thani jufkat. Komplet poshtë, gati parë është punishtja jufkat. Tani, që bëjmë? Tani, për ta përgatitur jufkën, i marim e jedim në tëksi, si pas personave, sa persona kemi. Ne jemi stafi sot i dritarës, jemi 8 veta. Bashk 9, Fabi 10. 10 veta jemi. Po jedim vaj? Ne po i hedhim gjalpin. Gjalpin. Jufka ka qef gjalpin. Jufka ka qef gjalpin. Tani do i skuqim pak, sa të marim një... Të të pyes për një që? Të kuqërem, një ftu të kuqërem. A, jo më falë, këtu e fut që e skuq tani prapë. Po, po, këtu e skuqim pak. Furën e ke pasur gati, ndërka. Po, furën e gati, dhe sa të skuqet pak jufka. Këta që thonë jufka është makaron, që e u thua ti këtyra? Makarona janë? Që e u thua? Unë nuk mund them se janë makarona jufka. Jufka të them janë jufka. Jufka. Janë jufka dhe ngellën jufka. Jufka që kalën të parë qumshtin, vezën dhe mirlin në vendit, është jufka. Si janë makarona? Dhe prodohen në mënyrë artizanale. Artizanale. Jufka ka shumë mundim, them, për të prodhuar. Se për ta ngrënë hatë shumë shpejt, për ta prodhuar është shumë e mundim. Këtë duhet me ndonë, dhe jufkës në Dibër i thënë lumë kush e bom, lumë kush e ha dhe njëra i si e bën, jufkën. Kush e se... Lumë kush e ha dhe... Mjera i si e bën. Mjera i që e bën. Se lodhet. Po lodhet. Tani edhe mjerë, jo, sepse po u bët ju e një vënd i jufkave. Këtu do vinë të gjithë, në në qytet i jufkave. Në atë kohë, për para, u më lidhni në mbi, të themu, 15 gra, dhe ndimoni njëra tjetër, ne bëni një ditë të njëra, një ditë të tjetra për të prodhuar jufën dhe gjithmonë ishte i favorshëm muaj korrik dhe gusht. A ishë muaj? Se duan nxehtësi. Kurse tani ne është kthyer në biznes familjar dhe normal që kërkesat e klientit janë të mëdhaja, po ne nuk e kemi duke ju bazuar gjithmonë traditës. Ka një fest jufkash? Jo, fatkesisht jo. Festa e qershjeve është. Jo, po jo, duhet mbretëresha është jufka këtu. Po, mbretëresha është jufka. Normal që... Do ta bësh ti. Patjetër.
Do ta bësh ti festën e jufkave patjetër. Dhe un do vi do bëj një dokumentar për festën e jufkave që do bësh ti. Dhe do t'rregojmë kështu do nisim atje. Do nisim me këtë moment kur të propozova ta bëjmë. Shumë bukur, ide shumë e mirë, Rudina Rosh, ide shumë e mirë, pse jo? Shiko, ka një vend në ferë për gratë që nuk ndihmojnë gratë. Kështu që unë des të tregoj për gratë e zonja, e bëj me pasion të madh. Nuk flas dot për gratë pas zonja. Ky është problemi. Ja, ju kanë sa të marrë pak ngjyrë të kuqërrent, jo shumë, se ju kanë nuk do shumë. Disa ne themi kësaj tap me ju kose, ja, do të thotë. Ja, mori me një ngjyrë. Po çfarë fure që ka sa? Shishi si si është. Ke vënë ndonjë gjë atje në fund apo? Po, janë patate. A ke vënë patate në furr? Po. Këto në fakt kanë qepë edhe një qepë të skuqur, po disa e hanë aromën e, pranojnë në aromën e qepës, disa jo. Kështu që preferon më mirë. Jo. Preferon më mirë, kush e bën porosi, mund ta bëj me qepë. Jufkat e para, kush i ka bërë në shpinë tënde? Jufkat e para i ka bërë gjyshja ime dhe gjyshja nga burri. Gjyshja nga burri. Tu të burri gjyshja. Ka që një zënë grua, ndjes pas se ka vite që nuk jeton dhe ka bërë një sakrificë shumë të madhe, duke rritë vetëm 10 djem dhe duke ngelë në moshën 22 vjeçare, pa bashkëshorte. Ndiq? Ndiq. Edhe vjera, pas të trashgjim vjera, kur erda unë vjera i prodhon të jufkat me dorë, dhe erdhë një moment që prapë se bep u bo vjera që unë ngurja kam me qëfar të ndimoj, insistoja që farë të ndimoj familjen, të sirja të ardhura për fëmite mi, erdhë vjera dhe tha, po si kur të bëjmë jufka me dorë, dhe atje e kishtë gjithë zëna fila, jufka. E filova me dorë, edhe e filova pastaj me makineri të vogle, sot i kam makineri të emdhaja, me një kapacitet të matë prodhimi, po gjithmonë pa e humbur traditë. Kështu që ti e meriton të bësh festën e jufkave të Dibrës, do ta bësh në kujtim të vjerës tënde? Po, po normal, ja, këtë të bëj unë, të marrë me mua betë. Kjo në fakt nuk e do kaq. Nuk duhet të shumë, ë? Shumë. E kuptoj, atëherë kush gatuan jufka, ta bëj në heshtje, pak më pak. Pa muabete, sidomos jo me një si unë që vetëm muabet bëj. Tani hedhim lëngun. Çfarë lëngush ai? Kjo është lëng pule. Kemi zier pulen aty. Pulen e juftës së Dibrës është me lëngun e pulës. Sa qefe pas ka kjo jufka Dibrës? Po, ka shumë qefe kjo. Ndërko pulla është zirë për para. Pull Dibre. Pull Dibre, po. Edhe jufkën mund të gajtuajmë edhe jufkë të qasit. Sa të prodohet jufka, mund të gatut edhe e freskët. Pas të freskët, si thonë italianët. Po ne i themi jufkë e freskët. Jo jufkë biles, petas. Petas. Petas, në Tibër ka qenë me emrin petas, jo jufk, njihet me emrin petas kohët e heshme. Jo jufk, jufk e kanë pas Dibre madhe dhe... E morët ju. E morëm neve. Po mirë, kthej edhe emrin atëra, kthej emrin që keni pasur. Petas. Po, petas, po. Në kujtim të kohërave të vjetra. Po, disa, kjo ka qenë me zonat të ndara. Do me thënë, në zonën ku jam unë bi, kjo gjithmonë ka qenë përdor petas. Petas. Kurse këtu në zonën ku jam artuar... Me lukë drurit e gjitha. Dhe gjitha të veta. Tani që do ndodhi me këto? Tani Rudina, kjo jufka për gjitha to që nuk din gatimin, se dhe kjo ka sekretet të veta, nuk do shumë uj. Jufka do në uj sa të mbulohet. Vetëm të mbulohet? Me lëngun e pulës. Kjo gatuhet edhe me lëngun e mishit, po zakonisht duhet mish qingji, i njom. Dhe këtu në restorantin tim preferohet jashtë masë dhe me mishqinjë. Ti e ke vënë, ti e ke ndërkohë? Unë e vekë. Ja, këto se nuk e kuptova, unë mendova se sishte në zjarë. Se disa, për gjitha ta që se kuptojnë, në fakt jo është sekret, se jo gjithë mund të adim këtë, se disa fusin edhe lëngun edhe jufën dhe i fusin furë. Jo. Jo, asë një nuk e ka zirjen e dukur. Ti mbarove me furën, ta një e zirën këtë. Në fund pare, mund të hedhim në furë, në fakt pulla e fshatit nuk do skuqje. Ta skuqi si kur skuqen pullat e bleme në për pura. Pulla e fshatit e ka qef të veshë mbi jufk,
Dhe qërbet ashtu. Po sa do ri kjo tani? Sa të zi kjo? 5-6 minuta e ka. Do jetë 5-6 minuta? Po, 5-6 minuta kjo zi. Tani është gati, ëh? Po, tani hedhim pulën. Po pulën, edhe pulën do e pjekim sipër apo? Jo, pulën pa pulë fshatit nuk do pjekim. Nuk do pjekim. Po. Do me thonë. Ka persona që kojnë edhe ta skuqin, po nuk e ka shien pulë fshatit. Kur quhet gati jufka? Jufka, tani lëngun e piu. Kur e ka pirë të gjithë lëngun? Lëngun, po, të pulës. Hedhim pulën sipër. Do vazhdosh me lëngë ti apo jo më? Jo më. Do e fusim në furrë? Do e fusim pak në furrë sa të marrë. E shikon që e mësova. Ah. Do vi të ndihmoj. Por ta marrë sa marrë, ku ta çoj po do të ndihmoj ke festa jufkave. Patjetër, pse jo. Merci. Tani ne sipas dëshirës, i hedhim pak lisën që është erës karakteristike që rritet në bjeshkët e dibës. Çfarë është? Erës. Erës. Si quhet emri? Lisën. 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 Çu po shisë njëu fund se kam dëgjuar, ma trego pak. Mos ka emër tjetër, e di me emër tjetër. Jo, në dibër kështu quhet lisë. Është sirigoni, por është ndryshe. Ka rom tjetër. Dhjosëm? Mos është dhjosëm? Jo, jo. Ne në dibër njohim me këtë emër. Lisën. Rritet vetëm në bjeshkët e dibër. Jo, nuk është dhjosëm. Ose interesante. Po, edhe kjo është... Po, kjo pas ka një aromë, si që me hudhëron me këto, se shka diçka. Si çaj. Si çaj. E përdor vetëm për jufkën? Vetëm për jufkën, për t'ja hetë si vetëm për jufkën. E po, prandaj, në Tiranë nuk e kanë këtë erëzën, prandaj së është si jufka dibrës. E je paromën sa po të reshësh. I hidhim pak gjatë pullës, si për. Edhe tani është momenti që ne fusim jukën pak në furë, vetëm pak. Ja dhe pulla, gati. Tani është gati. Tani është gati. Dhe kjo duhet që fëje e nxehtë. A, duhet që bërë e nxehtë, pa tjetër. Pulla, kjo jukë e ka qefin e nxehtë. E ka qefin? Shëshë vetë e klientit. E ka shumë qefe, si ku thaj ti. Po... Shërbehet e nxehtë. Tani basteje, se do thosha ta marr un, po. Sepse kjo. Se po ta rrezoj kot. Vendoset në këtë rast se është e nxehtë. Dhe e çojmë në sofër. Dhe e çojmë drejt te klient. Drejt tek sofra, te klienti jemi ne sot. Erdhën jufkat, mbretëresha dibrës. E do te sofra. Ja këtu. Ta bëjmë si që moti. Që moti në sofër. Ta e thumë tani? Ka në një mënyrë dhe qanë për të edhur si është? Anin vitëm tepsi. Anin tepsi direkt? Kishëm pjatë. Mirë, ka ndryshuar tani, ja. Kotë ka ndryshuar? Ja, kaq. Ju boftë mirë. Ja, jufka dibrës. Nga nën dashuria, me shumë dashuri. Ju boftë mirë. Faleminderit. Ftoj të gjithë ta provojnë jufkën e dibrës. Te ti, te nën dashuria. Se me erdhe dhe mjalti më duket. Unë nuk ju njo, se keni equr ato veshjet e bardha. Të mos të pengoj unë ty tani? Ti vazhdo me jufkat e tjera, unë të shofë qik mjaltin. Se pas jufkës së mbërsira. Ma ajte një sekund, vetëm. Atere, ju e volët sot? Po, jo, e kemi në gjenë nga kornisa dhe është gati për centrifugim, dhe më thënë për marrën e mjaltin. Që të më thënë centrifugim? E fut më thënë një pajisi që heq mjaltin nga hoja dhe kornisa një rikëthejmë prap bletë që të marrën prap kullotës. Heqim si përfaqen që ka bërë bleta, pas të e fusim i pajisja dhe nëzirim nga ngojët. Ta shikoj pak? Kjo është i freskët, po, bio. Wow. Unë mund të aprovoj pak të mjaltë. Po, pa tjetër. Ua, që më rekullie. Do më silë dikush një lukë? Po, pa tjetër. Një lukë, se gati. Po, ju mërëni vetë me bletët, vetë me mjaltin? Unë me të dy jemi vlezër. Unë kam për më fundu studime për njësi veterinare dhe vlaj po ashtu. Të dy? Po, vlaj është në studime, është ditë tretë. Dhe kemi me pasion edhe me shumë dashuri e bëjmë këtë pjesën. Që të mos e prishon. Ku të dashuri e zemra? Se ne di brandi jemi shumë bujarë edhe. Ja, këtë në pashtu, të gjithë thoshin, hajtë e merë që është shisa të duash. Ua, që më rekullie, më shpjegon një gjë? Duhet të ndihesh gjitha të aromen e gjitha luleve, në shie, në goj,
Pastaj edhe pak ndjesi djegë në pjesën e kuptohet kur është mjalti pa ile bio, domethënë, pa mbetje ilaçe së tij. Më mbylli goja komplet. Apo flisni ju tani. Ky është mjalti pa ile që i thamin ne. Fare. Ç'a bëni me këtë mjalt? E tregtoni diku? Po, ne mjaltin ton edhe tek familjarët, miq, dashamirës që kanë besim tek produktet tona, por ashtu dhe ofru mundësinë edhe Fabi, që është që është nga drejtuesit e Bujtinës, e tregtojmë edhe poshtë tek Te marketi, te bioshopi, gjeni nga altin. Shiko, ju jeni të rinj, jeni shkolluar, jeni nga Dibra dhe jeni në tokën tuaj me bletët tuaj e punoni. Njërzve ju kryojt ideja ku shikojnë të kronikat uvraj, droga, tmeri, rëmuja, si kur këto zona janë braktisur. Jo që si janë braktisur, po unë nuk kam gërë në njerë mjallë për të mirë dhe bërë nga veteriner, jo nga njerës që të gënjejnë në rrugë. Nga bletët që bashkojnë veteriner. Më mori më ndër mjalt si tani, kush e di çfarë po shpik. Kështu që vërtet urime, bravo ju qoftë. Çfarë arome, të jashtëzakonshme, të jashtëzakonshme. Jo, përse, edhe kjo më duhet të më zëri fare mua. Ju lumshin duar. Faleminderit juve. Me qershi, me jufka dhe me mjalt Dibre. Nuk ka vend si Dibra, po ju e dini mirë se unë. Luka është bosh tani, po jam unë që kam, që ende pa ngrën, më ka zënë. Aroma jufkave, e mjaltit, e qershive dhe dashuris Dibrane. Mirë se vini në Dibër.